kryetari i parlamentit, kryeminist, ministra, deputet, qytetar të Republikës së Kosovës. Sado që flasim për zhvillim ekonomik, sado që flasim për mirëqenie, sado që flasim për shëndetësi, për arsim, mendoj që gjitha janë të kota kur qytetari ynë ballafaqohet me gjërat më elementare. Sot, qytetarët nderuar, deputet, kryeministri i Kosovës, Gjakova, gjysa e komunës së Gjakovës nuk ka rrymë 14 orë. Prandaj, si mund të arsytojmë ne veten edhe si deputet, edhe si qeverie, kur ndërmarrja kosti prej orës 2 dje që është ndërprej rrima, mendoj që atë që i ka ra ndërmend që të mirët me këtë qështje. Prandaj, mendoj që janë gjitha këto të kota dhe mendoj që ju më siguri qeveria e ka luksin, sepse nuk i mungojnë këto gjëra elementare, por qytetarët e sidomos diaspora balafaqohet me atë që nuk duhet që të balafaqohet qytetari në shekullin 21. Prandaj, mendoj që jo kemi gërdit edhe avdhevën e vetë qytetarëve diasporës që të vinë dhe t'i kryjnë pushimet pranë familjes kur ata ballafaqohen me këto gjëra. Dhe qeveria dhe kryeministri duhet që dhe kërkoj urgjentisht që të mirët me këtë çështje, bërën këto gjëra elementare t'i kenë qytetarët. Faleminderit.